Ungesa një ambienti të përshtatshëm për akomodimin e viktimave të trafikimit është shqetësimi kryesor për trajtimin e personave të prekur në qarkun e Durrësit. Shqetësimi është ngritur nga prefekti i qarkut Orlando Xhelilaj në mbledhjen e Komitetit Rajonal Antitrafik, ndërsa tha se vetëm në 2 muajt e parë të këtij viti janë evidentuar 3 raste të trafikimit të qenieve njerëzore. Gjatë kësaj periudhe janë na shkurt nga seksioni kundër trafikut paligjshme janë evidentuar 3 vepra penale, nga cilat 2 janë për kalim të paligjshëm kufir dhe një është për shfrytëzim prostitucioni rreth anës rënduese. Një ndër shqetësimet kryesore të gjithë aktorëve pjesëmarrës ishte mungesa e një ambienti të përshtatshëm akomodimit të viktimave në momentin e parë të asistimit tyre. Nga ana tjetër, zëvendës ministri e punëve të brendshme Elona Xhebreja kërkoi nga njësitë vendore krijimin e një database-i të dhënësh për të gjitha kategoritë të rrezikuara nga trafikimi për të parandaluar apo zbuluar rastet më të prekshme. Krijimi një database-i, një bazë të dhënash, pra për të gjithë kategoritë e individëve të rrezikuar nga trafikimi. Familjet me nivel të ulët ekonomik, fëmijët që kanë braktisur shkollën, fëmijët të paregjistruar në gjendje civile, gra kryefamiliare, fëmijë jetim, fëmijë me prindër të divorcuar, të papunë. Ky është një kontingjent shumë i rrezikuar për të qenë, si thosh, burim mundësi e mundshme trafikimi dhe ju takon juve, pra gjithë strukturave të organizoheni për të patur mundësi në krijimin të kësaj baze të dhënash. Dhe shumë e nevojshme që të ketë pra dhe studime mbi situatën e trafikimit në nivel qarku. Në këtë takim morën pjesë edhe përfaqësues të tjerë të njësive vendore në nivel qarku.